Po të ende njerës sot qiu e shumë i keqë, nuk vinë as gras edhe shumë njerës. Pas nesër, me urdhër të sindikatës, të gjithë punëtorët këtu dhe në rasë e kontenjeri, esh këtu, do gjenjë forësën të futemi brenda. E, në ka provokuar 2-3 herë me polica aty, polica të në mbroj ne në hajduti. Polica dhe në pushin ka marrë. Jo vini shoqërojnë këtu tani, i fusim brenda me dhunë. Kemi fuqia s'kemi, nesër të atërgojmë. Fati madhë që edhe medet janë prezent. Ka një urdhër sekuestro mbi rafinerinë. E dalë në qeshor të vitit 2018, edhe pse kompanit qera marse e mbanin në marveshje me sindikatën, e mbanin të fsheu në nësirtar për të operuar në rafineri, ne kemi arritu të asigurojmë të urdhër sekuestro. Urdhër sekuestro është për gjithë pakat e naftarve. Kështu që aty shpresë shumë qartë që gjithë personat që bëjnë pengesë për zbatimin e këti urdhi do të mbajnë përgjegjësi ligjore. Si veprohet tani në rafineri për të nxjerrë një pajisje apo një mall caktuar, kur rafineria është në sekuestro, ndaj drejtojmë dhe këtyre të kompanisë private. Nëse këtu vërtetohet që ka dalë një mall, të parë duhet të mbajnë përgjegjësi janë këta. Nëse janë të zotët e marrin naftëtarësi që kanë mbrojtur 97-ën, thashë edhe një herë. Ky aset është i mallakastriotëve, ky aset është i naftëtarëve. Ju folët mi për mujë, që që të e për mujë, për që e kjo, për që e ka marë? Për shërbimet të ndryshme, personat të ndryshme kanë operuar rafineri. Ne këtë informacion kemi. Urojmë që mos të jetë zëvëndësuar të jetë e që pompa e sak dhe të jetë sjell një pomp tjetër. Këtë do të verifikojmë në vazhdim edhe.